aty brënda është një thesari i pasurisë kulturore të vendit. Aty ruhet pasuria kinematografike ndër vite. Të flasësh për arkivin e filmit do të thotë që artin natyrshëm ta ruash me përkushtim dhe fanatizëm. Të përmendësh arkivin qendror shtetëror të filmit, duhet të kesh parasysh punën e realizuar me përkushtimin më të madh nga punonjësit e dikurshëm në vazhdim. Gjan si një bibliotekë gjigande, vetë se jo me libra por me filma, që sa hyn, ndjesia e ruajtjes të krijohet që nga pasurimi i kamerave dhe aparateve më të vjetra të projekcionit. Zbrit nga kalit a Gjimi Meri, se të pret plumbi. Mos i thot më një njeri u të lvis. Hidhni pushkët dhe u azbris një kuajve. Në të dhimbet koka i që dorin gjandej. Nuk jam lepurun. Zbrit nga kalit, thash. Fotografit e ndryshme risilin në mëndje sekuencat e filmave përkatës. Kurioziteti për të parë mëtej, mënyrën e funksionimit të këti institucioni në shoqëron. Ky është aparati më i vjetër i projekcionit i ruajtur në arkivin qendror të filmit, ai konsiderohet plaçk lufte dhe ruhet këtu që nga koha e çlirimit. Është një përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe për atë fond që ne administrojmë, domethënë për ta ruajtur, nuk po them për ta promovuar, po mbi të gjitha për ta ruajtur, sepse jo vetëm është një pasuri e shtetit shqiptar, por është edhe një punë e pakursyer, një punë e jashtëzakonshme që kanë bërë breza të tërë të cilët kanë punuar, le të themi, në Ishkino Studio në Shqipëri. Arkivi qendror shtetëror i filmit përbëhet nga disa sektor kryesor. Është sektori redaksisë, i ruajtjes, mirëmbajtjes dhe digitalizimit. Koleksioni arkivit qendror shtetëror të filmit vazhdon të pasurohet nga prodhimi kinematografik shqiptar dhe bashkëpunimet e huaja me kompanitë shqiptare private të prodhimit filmik, të cilat kanë filluar që nga viti 1992. Çdo prodhim kinematografik shqiptar i financuar nga qendra kombëtare kinematografike ka si detyrim ligjor që vjen nga kontrata e financimit e lidhur mes kompanisë filmike të depozitojë pran arkivit qendror shtetëror të filmit veprën filmike në tre gjini: negativ, pozitiv dhe fonogram. Pasurimi i fondit të arkivit qendror shtetëror të filmit vjen edhe nga depozitat vullnetare. Çdo prodhues mund të depozitojë me dëshirën e tij veprën e tij filmike në arkivin qendror. Përveç koleksionit në pelikul, në originalin e vetë të kopjes negative dhe në kopje arkivale në pozitiv, arkivi qendror shtetëror i filmit ruan dhe mbron edhe materiale të tjera të historisë së krijimit filmik, si skenarin regjisorial, listën e montazhit, fotografi, materiale të promovimit të veprës, partiturat e muzikës të filmave dhe posterat të tyre. Redaksia e arkivit filmit është një nga sektorët e rëndësishëm të institucionit. Tek ne depozitohen filmat, ne merremi me anën proceduriale dhe burokratike të themi të shkresave që të kontratave të depozitimit të filmave dhe këtë gjë, depozitimi i filmave të rinj që vinë në arkivin e filmit pasuron në një farë mënyrë fondin tonë. Pasurimi fondit bëhet edhe me rrugë të tjera, nëpërmjet depozitimeve vullnetare, përveç depozitimeve ligjore që rrjedhin nga kontratat e bashkëpunimit e financimit që kryen qendra kombëtare kinematografike për financimet e filmave të rinj, ose vjen me pasurimin që i bëjmë në fondit ton nëpërmjet kërkimeve të materialeve arkivale me rrugë dytësore. Mbasi filmi depozitohet në arkivin e filmit, atëherë aty e hapet një kartel ku shënohen të gjithë të dhënat bazë të filmit si dhe përshkrimin e imazheve që përmban filmi. E gjitha kjo është pjesë e një database ku në fillim është databaza e manuale të themi, por sigurisht me ardhjen e teknologjive të reja është edhe databaza kompjuterike ku çdo imazh është i identifikueshëm nëpërmjet një fjalë kyçi. Dhe çfarë do lloj gjë që të kërkohet gjendet kollaj dhe krijon një akses më të lehtë në fond. Pastaj i gjithë fondi përpunohet në mënyrë shkencore. Krijohen kataloge dhe lista të ndryshme tematike, kronologjike apo alfabetike për përdorime të ndryshme për nevojat tona ose për nevojat e të tretëve. Funksionon tamam si në një bibliotekë.
Redaksia e Arkivit Qendror Shtetëror të Filmit realizon inventarin intelektual dhe përpunimin e shkruar dhe të dokumentuar të materialeve filmike, duke bërë skedimin, kartelizimin dhe katalogimin e çdo filmi që depozitohet në Arkivin Qendror Shtetëror. Ekziston një skedar manual i trashëguar nga puna gati 40 vjeçare e punonjësve të arkivit të kinostudios si Nexhmi Baçka, Abbas Hoxha, Narja Qezari, Sonja Budina, Rugjena Qolaku, Marieta Kotani e të tjerë, të cilit i është shtuar edhe baza kompjuterike e të dhënave. Zonja Kotani, ju si një ndërpunojset më të vjetër të arkivit të qendror të filmit, që mund në thoni në lidhje me pasurimin e ti në ditë të sotme dhe si ka ecur, si ka evoluar ruajtja e filmit pikërisht në këtë institucion? Këtu është një thesar ku ruhet trashëgimia kulturore. Në arkiv ne janë depozituar filma dokumentar, artistik, vizatimor, kinoditar, fondi i huaj, që është shfaqur në ekranet e kinemave. Do të thosha, këtu është bërë përpunimi, si nga ana e redaksis dhe restaurimit poshtë. Ne si redaksi, unë punoj, jam redaktore e filmi dokumentar, kur hynte filmi në arkiv, hynte me të gjitha materialet e shoqëruse, listë montazhe, tekstet, skenar, letrar, të gjitha materialet, reklamat, posterat e filmit, të gjitha këto inventarizohen dhe depozitoheshin në arkiv. Me hyrjen e filmit në magazin, e merte redaktori, e çfaqte, bënte kartelën, kartela bazë e filmit ishte kjo, me titujt, me autorët realizues, çdo akt ka përmbajtjen e vetë të filmit, sa metra është, çfarë ngjyrë, kolor, bardhëzi, metrazhi, të gjitha i merrim nga restaurimi poshtë, dhe mbi bazën e kësaj kartele, domethënë, janë krijuar të gjithë këto skedar me problematikat dhe me indekset e tyre përkatëse. Domethënë, kemi skedarin gjeografik, në bazë të rrethëve, alfabetikun, në bazë të alfabetit, dhe çdo film ka jo vetëm kartelën, por dhe skedën e filmit. Në skedën e filmit pasurohet momentet ose gjitha planet që janë realizuar në një film. Dhe kjo lehtëson më mirë punën e krijuesve ose të studiuesve që vinë këtu për të kërkuar materiale. Vazhdojmë vetëm që një nga prioritetet e arkivit është pasurimi i fondit. Le të themi me materiale kryesisht që përkasin luftës së dytë botërore dhe materiale të cilat gjenden në arkivat e fqinjve tanë, jo vetëm në Beograd, në Itali, shumë pak ka në Greqi, ose le të themi, është disi shumë, dhe gjithashtu në Angli, apo në vëndet të tjerë, në Austri gjithashtu, por për momentin mundësia është vërtet, është pak sa e vështirë nga ana financiare. Me gjitha të, mendoj se shumë shpejt, duke ndryshuar ligjin për kineman, duke pasur në një mundësi mbase më të madhe për të administruar fondin ton, dhe për të pasur në vetë të drejtën për të shpenzuar këtë para, do të bëhet e mundur edhe, si thua, këto gjëra le të shkojnë paralelisht. Por jo vetëm kjo, është edhe një problem tjetër. Në të gjitha institucionet e shtetit shqiptar, dhe me thënë, po themi në ministri të ndryshme, si Ministria e Bujqësisë, Ministria e Mbrojtjes, Ministri të tjera, ekziston një fond prej një filmi 16 mm, i cili vetëm nuk mund të përdoret dot, në qoftë se nuk kalon dhe të digitalizohet në fondin ton, jo vetëm kjo, por është një pasuri e vërtet. Kështu që edhe mbledhja e këti fondi kërkon një punë të jashtëzakonshme, por njëkohësisht do të pasuroj fondin ton. Koleksioni Arkivit Qendror Shtetëror të Filmit është krijuar kryesisht nga fondi depozitës legale të prodhimit shqiptar të filluar prej vitit 1947, i cili ka qenë kryesisht prodhimi një qendre të vetme shtetërore, Kinostudios Shqipëria e Re, aktiviteti i së cilës fillon në vitin 1952 dhe përfundon në vitin 1992. Në fondin filmik të arkivit të filmit gjendet gjithashtu materiale arkivale të grumbulluara nga privatizimi të gjithë filmave artistik, dokumentar dhe kronika të prodhimit të huaj, që nga shfaqjet e para të luftës deri në përfundim të luftës së dytë botërore, të konsideruara si plaçk lufte. Materiale filmike të depozituara sipas ligjit të depozitës legale, të ushtruar që në vitin 1945,
ku sipas marrëveshjeve të reja shtetërore, rifillojnë xhirimet e kineastëve të huaj, nga dorëzimi një kopje të prodhimit të huaj të blerë, nga distribucioni shtetëror, nga xhirimi arkivale dhe nga shkëmbime të materialeve filmike me arkiva të tjera. Kto është trurje i arkivit. Është trurje, është punuar me shumë përkushtim për vite të tëra, domethënë për vite, më thën 33 vjet që kam unë këtu, është punuar me pasion. Arkivi i filmit ka pasur, domethënë ka qenë një veçanti, do të thosha, e drejtorisë së Kinostudios pasaj kohë që ne kemi qenë reparti Kinostudios, sepse filmi këtu jo vetëm që ruhet në kushte jashtëzakonisht mira, por është edhe në shumë, është në pozitiv, dubël pozitiv, dubël negativ, fonogram, kjo shëriti magnetik i zërit, do më thënë që ruhet në kushte jashtëzakonisht mira. Gjatë kohës që unë kam qënë këtu, jam bërë dhe shumë stampime të filmave, do më thënë nga filmi i djekshëm, është këthyër në film të pa djekshëm. Do më thënë një punë shumë, shumë e madhe kolektivit, që i qonë të haktet në laborator, se ka pas laborator kino studio, i stamposeshin, prapë këto këtheshin arkiv, sistemojshin, do më thënë puna e gjithë arkivit, e gjithë kolegve të arkivit, ka qënë në shumë, shumë e madhe. Fondi Art Shqiptar me veprat më të mira kinematografike të regjizorve shqiptar më të njohur si Hakani, Dhamo, Anagnosti, Gjika, Milkani, Keko, Fejzo, Kumbaro, Larja, Mitro, Peçani, Prifti, Qashku, Topala e të tjerë, përbëjnë koleksionin e art të arkivit qëndror shtetëror të filmit. Koleksioni klasik i kinematografisë botërore me vepra nga më të ndryshmet dhe koleksioni luqe, arkivit qëndror shtetëror i filmit ka në fondin e vetë një pjesë të konsiderueshme të prodhimit italian arkival historik, të institucionit Luce, i cili përbën 10% të fondit. Në fondin e arkivit qëndror shtetëror të filmit, ruhen rreth 6420 tituj filma shqiptar dhe të huaj, në depo me kushte speciale për ruajtjen e pelikulës 35mm, me temperatura që variojnë nga 10 gradë Celsius për filmat bardhezi, deri në 6 gradë Celsius për filmat me ngjyra. Me lagështi rreth 55-60%, ku ushtrohet kontroll periodik i kushteve teknologjike, përfshirë këtu temperaturën dhe lagështin. Filmi ruhet në temperatura në varësi të formatit, mund të jetë negativi do temperaturën pak më të ftohtë, 5 gradë me lagështirë 60, por që normalisht mund të jetë 12 gradë me 60% lagështi. Kushtet konkretisht janë mirë, është kjo ndihmohet edhe nga koha, pavarësisht se ne kemi kondicionim qendror këtu, por që kushtet janë vërtet të mira. Problemi është vera sepse kemi taracën të magazinave lart dhe duhet të funksionojë shumë më tepër kondicionimi. Kondicionimi bëhet me ujë. Është magazina e filmit me ngjyra, është filmi negativ, është konkretisht në magazinën e parë dhe në magazinën e parë në katin lart. Pastaj në varësi të formateve janë dhe disa magazinë, janë dhe katër magazinat e tjera që ruhen në temperatura relativisht pak më të larta, meqense është dhe pozitiv, është dhe shpeshtia e daljes së filmit nga magazina është më e shpejtë, më e shpesht, dhe temperatura konkretisht mund të variojë tek 12-13, por me lagështi 60-65%. Gjithashtu, kontrolli periodik ushtrohet mbi materialin filmik dhe mbi ajrisjen e filmit, çdo 2-3 vjet. Ky proces ndihmon në mënjanimin në kohë të dëmtimeve që krijojnë gjatë magazinimit, si pluhuri, myku, ngjitja e anëve të filmit, njollat e të tjerë. Procesi ajrimit kryhet në të gjitha gjenitë e filmit, negativ, pozitiv, fono. Për çdo gjeni filmi plotësohet kartela teknike ku shënohen të gjitha të dhënat e duhura mbi filmin, si dhe lëvizit e ti, dalje nga magazina për pastrim kimik dhe ajrisje periodike, dalje për shfaqe, brenda apo jashtë arkivit. Po, në fakt, këtu kemi filmat njësh-dysh negativ, janë dokumentarët, dhe ne këto filma i nxjerrim çdo ditë në bazë të planit të punës, kontrollohen në sektorin e kontrollit dhe pastaj sillen përsëri në magazin brenda ditës. Kjo është punë e përditshme, dhe këto filma duhet të kontrollohen të paktën çdo 3 vjet duhet të vi ralla. Dhe ne po mundohemi që këto gjë ta bëjmë. Në sektorin e restaurimit ka inxhinierin kimist që konkretisht është pozicioni im,
është dhe kontrolori i filmit, që merret me kontrolën e filmit dhe magazinja, me magazina. Konkretisht filmi, ne fillimisht kemi një fond prej 6500 titujsh filmash, dhe këta filma, kur vjen në përdorim, fillimisht dalin në sektorin e kontrolit. Kontrollohen, përshtatet temperatura atyre, regulohen ndonjë ngjitje ndonjë gjë, sepse kur kalon në projekcion filmi pson dëmtime, shikohet gjendja, është për të dalë apo jo, dhe pastaj çohet në sektorin përkatës ose në kineman përkatëse ku do shfaqet. Filmi për të ruajtur ka një cikël të tij, sepse filmi del nga magazina njëherë në 2 vjet për t'u ajrisur, për t'u pastruar, për t'u ndruar ngjitjet nëse nuk ka shfaqje për atë film. Dhe vjet përsëri. Për filmat që kanë ngjyra të dekompozuara apo që janë me probleme, ne e shpeshtojmë ciklin, mund ta nxjerrim një herë në vit në bazë të gjendjes së tij aktuale. Prej vitesh ka filluar digitalizimi i fondit filmik me qëllim aksesin më të lehtë në fond dhe ruajtjen e pelikulës nga përdorimi në aparatura. Në këtë proces punohet për transferimin e filmit 35 mm-she me aparaturën Telcine në formatet të tjera digitale dhe magazinimin në server. Studio e digitalizimit është pajisur me një server për të vazhduar më tej procesin e digitalizimit të fondit filmik. Proces ka që domosdoshëm që mundëson akses të lehtë dhe të shpejt në fond, si dhe ruajtjen e filmit 35 mm-sh. Tu bëhet digitalizimi i filmit, nga 35 mm e kalem në format digital. Kjo është pajisja që quhet Telecine dhe këtu vihet pelikula e filmit dhe del sinjali që kalon, ne e fusim njërë në kompjuter e përpunojmë si pas formatit që duam dhe e ruajmë në server. Kjo është një gjë shumë pozitive për filmin, se filmi del vetëm një herë, digitalizohet, ruhet në format si pas gjedhje son dhe përdoret gjithmon nga formati digitalizuar. Kështu që pelikula mbrohet nga gërvishtjet, nga dalja, nga të kurjet, nga gjithë gjërat që e dëmtojnë. Kur folëm për filmin që ka një kartel, filmi ka mbi gjitha një emër ose një kod. Filmi ndahet në pozitiv, negativ, dubël pozitiv, dubël negativ dhe fonu që është zëri konkretisht. Çdo grup filmi që është negativi apo pozitivi, dokumentari, artistiku apo të gjithë ka një kod që është njësh-njëshi konkretisht për kronikat. Njësh-dyshin kemi vënë dokumentarët, njësh-treshin filmin artistik shqiptari. Dhe në bazë të njësh-njëshit çdo grup ndahet në kopjet e tij, siç është negativi, pozitivi, dubël pozitivi e të tjerë. Kjo është kartela teknike që kam konkretisht në dorë ku regjistrohet çdo dalje e filmit nga magazina. Qoftë negativ, qoftë pozitiv, sepse ndryshe nga sektori i redaksisë i cili ka një kartel për një film, këtu kemi një kartel për çdo format film, do më thonë për çdo lloj formati që kemi, sepse kur flitet për shirit, flitet konkretisht për një film të një formatit të caktuar, që është negativ, konkretisht, apo pozitivi, apo që ndahet në grupet përkatëse të filmit. Kështu që ne kemi, për një film të caktuar, kemi shumë kartela që janë për çdo format të tij dhe i kemi të regjistruar çdo lëvizje të filmit. Nëse ne konkretisht marrim një kartel dhe thuhet që filmi është në gjendje jo të mirë për të shfaqur, ne nuk e shfaqim. Sepse sado të mundohesh të ruash filmin, ai sa herë që kalon në aparat projeksioni do të psojë një dëmtim. Dhe për ta ruajtur ne eliminojmë daljen e tij dhe thjesht i bëjmë pastrimin ciklik që ka filmi. Edhe një kinema tjetër i është shtuar kryeqytetit që prej muajit gusht të 2010-s. Është një kinema disi e veçantë, ndryshe nga të tjerat, sepse përveç programit të vetë specifik, hyrja për publikun është gjithnjë falas. Arkivi i filmit, i cili si filozofi të punës së vet ka përhapjen e kulturës filmike, krahas ruajtjes dhe mirëmbajtjes së trashëgimisë kombëtare audiovizuale në vendje në funksionim të kinemas, merë funksionet e veta të një kinemateke. Sala e sapo restauruar e kinemas së arkivit të filmit filloi projekcionin e parë në 4 gusht të 2010-s dhe u inaugurua në një ceremoni të veçantë. Kinemaja 80 vëndashe e ndërtuar në vitin 2000 me iniciativën e ish drejtoreshës së Arkivit Qendror Shtetëror të Filmit, skenaristes dhe studiueses Natasha Lako, ju nështrua rekonstruktimit të plot pas 10 viteve nga ndërtimi. Po thuaj se çdo javë, jo po thuaj se për çdo javë ne kemi promovime të ndryshme dhe kemi shfaqje filmi apo dhe dokumentarësh në sallën e kinemas tonë.
Tu rrit buri më i bani go! Pse si e përgjigje? Do të përgjigje mu, zoti Mali! Ty do të pyes për gruan! Më në kure, bjeri. Pse ti bje? Bjeri tash! Ka që një gjë e mundur nga një projekt i PNUD-it dhe qeverisë spanjolle, cili na mundësoi një aparat projekcioni, gjë që i ka dhënë një, si thua, një frymarrje të re institucionit ton. Kjo ka bërë të mundur që aktivitetet jenë jo vetëm me filma të rinj apo dokumentar të rinj, të cilët bëhet një premier në sallën tonë, por edhe me materialet të cilat ne i disponojmë ndërkohë dhe të cilat janë darë, si thuash, muaj i grave kinastëve, muaj i skenaristëve, muaj le të themi ndarë, domethënë edhe parë në këndvështrime të ndryshme. Çdo kinast, person ose dashamirës e kinemas që kërkon një material të caktuar filmik, drejtohet fillimisht pranë redaksisë, identifikohet materiali dhe pastaj kalohet tek sektorët e tjerë ku jepet në format elektronik materiali filmik. Gjithashtu neve kemi për detyrë sektori jon edhe promovimin dhe përhapjen e kulturës filmike. Domethënë ta vëmë në funksion të publikut dhe në dobi të publikut të gjithë fondin që kemi. Këtë e bëjmë nëpërmjet aktiviteteve kulturore që organizojmë her pas here. Kemi sallën tonë të kinemas, e cila është rikonstruktuar së fundmi i vjet dhe është bërë funksionale për publikun. Dhe ndërtojmë programe kalendare për aktivitetet e ndryshme që ne duam të bëjmë dhe të risjellim për publikun. Libra dhe periodik të ndryshëm të profilit të kinemas, arkivit dhe industrisë të filmit, botime shqiptare dhe të huaja janë në shërbim të studiuesve, kineastëve, studentëve të artit dhe dashamirësve të interesuar. Mbi tituj librash kinematografik, botime shqiptare dhe të huaja janë të skeduara dhe të ndara në fonde sipas shteteve. Ne kemi një fond librash të trashëguara që nga biblioteka e Kinostudio, sepse atëherë Kinostudio ka qenë një institucion shumë i madh ku kishte brenda shumë reparte, një nga të cilët ishte edhe reparti studimor, domethënë që merrnin me anë studimore dhe kinastët vet studionin për ngritjen e tyre profesionale. Dhe kishin një fond librash. Ne këtë fond e seleksionuam kur e morëm në arkivin e filmit dhe kemi ruajtur vetëm librat që kanë lidhje me kineman, pra vetëm librat profesional. Këtu mund të vinë studiues të ndryshëm, student të arteve që duan të kërkojnë ndonjë material për sa i përket kinematografisë shqiptare, por edhe të huaj, sepse ne bibliotekën ne kemi pasuruar edhe me periodik apo libra në gjuhë të huaj. Kemi ndarë fondin shqiptar dhe fondin e huaj. Tek fondin shqiptar kemi tituj të publikuar nga historiani Abbas Hoxha, nga Natasha Lako, që ka qenë edhe drejtoresha e parë e arkivit të filmit dhe ka bërë një punë vërtet shumë të madhe dhe unë dua ta përmend këtu Natashën për pasionin që ka pasur për arkivin e filmit dhe për ngritjen që i ka dhënë si institucion. Dhe nga autorë të tjerë të ndryshëm që janë marrë me studimet kinematografike. Këtu kemi ekspozuar edhe kupat e festivaleve të filmit që janë marrë ndër vite dhe diplomat. Kemi edhe medale dekoratat që filmat e ndryshëm ka marrë në për festivale ndërkombëtare, për shembull Gjanvize Keko me filmat e saj për fëmijë ka pas marrë goxha çmime dhe dekorata në festivalin për fëmijë në Gjifoni të Italisë në vitet e 80. Edhe ato janë pjesë e historisë filmit bashkë me kupat. Mbi 6000 foto historike të trashëguara nga fototeka ish Kinostudios që datojnë që nga fillimet e viteve 1900, foto të personaliteteve historike, politike dhe kulturore, foto nga lufta e parë dhe dytë botërore, foto të qyteteve, ngjarjeve historike,
artit, si dhe historiku i kinostudios, janë të gjitha të pasyruara tek fototeka e arkivit qëndror shtetëror të filmit. Mbi 4.000 negativ fotografik nga historia kinematografisë shqiptare dhe aktiviteti i kinostudios Shqipëria e Re, foto nga sheshet e xhirimeve si dhe nga skenat e filmit të dorëzuara për çdo film shqiptar të prodhuar, fotoprova për përzgjedhjen e aktorëve e të tjerë. Duke qenë se jemi arkiv i filmit, ne kemi histori të veçantë për çdo titull filmi që depozitojmë këtu në institucionin tonë. Kemi një histori që fillon që nga konceptimi i filmit në mendjen, si filmi si ide në mendjen e regjisorit dhe të autorëve të tjerë. Mënyrën se si është zhvilluar kjo ide, mënyrën e xhirimeve dhe deri në produktin përfundimtar në ekranin e madh. Kështu për titujt e filmave ne kemi fotoprovat që autorët bënin për të përzgjedhur aktorët që i përshtateshin më mirë atij roli. Dhe është një gjë shumë interesante për historinë e filmit, të shikosh fotoprovat, për shembull kemi albumin e filmit Radiostacioni, shikon të gjithë pretendentët që duhet që mund të kishin qenë për figurat kryesore të atyre roleve. Nga vizita në për këtë institucion, përveç mikpritjes, për kushtimit, ne dalluam punën e bërë me kujdes të veçantë, ashtu si që ka hije ruajtjes së artit kinematografik, sepse në përmjet tyre dalohet kontributi ruajtjes së një pjesë të rëndësishme të tërësisë të trashëgimisë kulturore të vendit, që nga vitin 1927, kur krijohet ndërmarrja kinematografike shqiptare, fillimisht si një magazin ruajtje për filmat e grumbulluara nga shtetëzimi kinemave private, e deri më sot, ku është digitalizuar deri 60% e fondit filmik dhe vihet në funksion çdo javë kinemaja arkivi qendror shtetëror të filmit, me shfaqjet e rregullta të fondit filmik, peshon një punë e madhe dhe e bërë me përkushtim. Redin, foli Mihalit, a e redin atë. A e redin atërim, bëj guzim. E gjithot këtë tjetër, kapetan. Veç një vdekje. Për nderë të Shqipërisë. Memoria filmike ruajtur këtu është pjesë e identitetit kombëtar, ndaj ky institucion ka një vlerë të madhe për ruajtjen e këtij identiteti ndër breza. Paçi në fatin e tij.